Ma të madhe në ma të mirë, se e kam edhe një tjetër, po Mos po idhnohet ajo, tash që i thak. Jo, s'po bëj ai garë, çashtu është. Kjo është ma e madhe, e respektoj më shumë. U, mu trau zemër. Po motra Zoti mos lasht. Lumi ai që ka motra, e që din me respektu motrat, unë nuk i preferoj djem të ri me dalë jashtë. Kur vim ka njëherë këto, me kerret mira, me asi, ta thënë ku, knashën për këta atje, valloj na, po hekom shumë. Me knaqësi, jo, jo, as nuk i këshyre, hetë so po hargjoj, veç i nxjerri paret. Po, gjithçka shka është e mirë, e lumtur në zbërë. Je me? Jam me motrën. Me motrën? Po, me motrën. Ma të madhe në ma të mirë, se e kam edhe një tjetër, po Mos po idhnohet ajo, tash që i thake. Jo, po bën hajgare. Jo, s'po bëj ai garë, çashtu është. Ti po do i ka më shumë, a? Ja. E ti a Jo, je? jam ma e madhe. Kjo është ma e madhe, e respektoj më Jo, shumë. kam edhe tjerë. E, për ty a vlen njëjtë veç këta më të mirën me pas? Ja, njëjtë i dua gjithë, po. Një, A jetoni këtu apo ja? jashtë, Ja. Cilin vend? në Landshut. Qysh është jeta atje? Po, dinamike madhe, punë shumë, A ka Stres. pare shumë o vlla, se krejt po thojnë. Jashtë hajde se ka pare, pelshojnë Kosovën, sidomos ta të rinj. Jo, unë nuk i preferoj djem të ri me dalë jashtë. Le të rinë këtu, se edhe na kem nevojë për dikan me na prit këtu. S'po ktheni ju krejt këtu? Do të vje koha si edhe na do të kthehem. A keni menduar një herë përfundimisht? Po. Me i lon krejt atje? Po. Që sa kohë vjeni atje? Prej vitit 96. Si pse keni shku? Po, situata ka qenë pak e keqe para luftës edhe gjendja ekonomike ka qenë ashtu si o do të me. E, a motra është atje, apo motrën Jo, pelani këtë? motrën e kam këtu. Ja, motra më pret gjithë këtu. Po, mërë qysh jo. A Shumë qef, shkoj shumë shpesh, po nuk rri shumë. Me jetu atje? Jo, kur, jo. Të vllau shumë mirë, po Qysh s'kisha marë mujt jo. me jetu. Thuj marë po. Kosova është ajri jam. A ne do dikush të me prit këto? Po. Po dhe kena pret atje, veç jo na këto. Na s'mujna, as në luftë s'kena dalë. A ma shumë parë gjëni atje, a këtu kur po veni pushime? Me thonë drejtën unë atje shumë rrallë dalë në qytet, edhe është qytetin e kam 2 kilometra. Kur vi këtu e hargjoj me knaqësi. Me knaqësi, jo, jo, as nuk i këshyre, hec so po hargjoj, veç i nxjerri paret edhe hec. E pse atje, a nuk po keni kohë të lirë me dalë? Pas që prej punës? Atje jem shumë fokusum mas punës. Edhe puna neve nuk na lejon se atje Me bo qef. Edhe me bo qef ka limit atje. Nuk ka kohë për qef. Këtu ku i shoh kafenet plot. Të krejt punojnë edhe krejt dalin. Edhe na menoj, po, edhe na menojmë që këtu u knaqen, kur na shohin neve, kur vim ka njëherë këtu me kerret mira, me asi, ta thënë ku u knaqen për këta atje, valloj na po hekom shumë. Po e keni shumë? Na shumë Po hekom. fitimet i keni më të mëdha. Hajde, sa është paga minimale atje? Po, paga minimale për punëtor thjesht. Si dhe dikon 1500 dhe 1800. Dhe më thonë, nëse i pagun banesë, telefon, 200 euro me të metë në fund mujit, ki sukses. A ki sukses? Sukses? Po të bësh pak, apo? Ja, po Na ndryshe. trego pak si është motra për vlla, çka është motra për? O, motra o zemër. E për ju çka? Gjithçka, gjithçka, ajër, oksigjen, gjithçka. Po, po, ju dhe pas një raport më të ngushtë. Tash ata kitë kanë me xhelozu kur t'ju shohin. Po në gjë, isholla kopi. Po motra Zoti mos lasht. Lumi ai që ka motra, e që din me respektu motrat, edhe puna neve nuk na lejon se atje Me bo qef. Edhe me bo qef ka limit atje. Nuk ka kohë për qef. Këtu ku i shoh kafenet plot. Të krejt punojnë edhe krejt dalin. Edhe na menoj, po, edhe na menojmë që këtu u knaqen, kur na shohin neve, kur vim ka njëherë këtu me kerret mira, me asi, ta thënë ku u knaqen për këta atje, valloj na po hekom shumë. Po e keni shumë? Na shumë Po hekom. fitimet i keni më të mëdha. Hajde, sa është paga minimale atje? Po, paga minimale për punëtor thjesht. Si dhe dikon 1500 dhe 1800. Dhe më thonë, nëse i pagun banesë, telefon, 200 euro me të metë në fund mujit, ki sukses. A ki sukses? Sukses? Po të pësh pak, apo? Ja, po, po Na trego pak si është motra për vlla, çka është motra për vlla? U, motra u zemër. E për ju çka? Gjithçka, gjithçka, ajër, oksigjen, gjithçka. Po, po, ju dhe pas një raport ma të ngushtë. Tash ata këtë kanë me xhelozu kur t'ju shohin. Po në gjë, isholla kopi. Pa motra, zoti mos lashtë. Lumi aj që i ka motra, e që din me respektu motrat, edhe lum ajo motër që din me respektu vllaznit, edhe anasjelltas, po du me thonë që... Na jem qështu, na qështu jem, thjesht origjinali dojmë sikur sikur para lufte dojmë njëni tjetrin, e dojmë thjesht pa interesa materiale, pa kurgjo, hiç, pa dorza. Qështu që, na e kem dashni thjesht. Po. A ju ka rastis me pa, për shembull, motër e vëlla që s'e kalojnë mirë? Ka që s'ka, bre. Ka që s'ka, po motra gjithmonë është ma apet nga të vllavi. A më në të bu motra si nonë e dy që? Po, gjithsesi. Nona është nonë, nuk e zë venin, po pas nonës motra është 100%. 100%. Është edhe ma shumë, ja kalon. E me dhanur të shpit, që i ki punë? Me dhanur, edhe dhanur t'i respektojmë fort. Na shumë. A mund me të po si vllazni dhanur? Po. Po, a? Po, dhëndri mirë, që ta donë motrën, duhet me respektu, është vlerë me respektu dhëndrin. është shumë vlerë madhe. Lumi aj që din me respektu dikan, edhe respektin e merr prap. Se o diçka që sillet, anasjelltas. Edhe një pyetje për fund, cila është gjëja më e bukur që ka ndodhur në jetë? Që s'm ka ndodhur mua hal. Ka ndodhur gjëja më e bukur në jetë. Ho, unë po pres me ndodhë halo. Gjëja më e bukur në jetë, kur është që unë kur vi, po tham për këtu, sa është që vi, unë pret dikush edhe më thot lumi unë kush erdha. Kush erdh? Edhe kur je bo baba. E, po, po. Po, do më thonë, ka shumë gjona që e, nuk mujna mi përshkru, po është një diçka që vendinja neve na tërhek shumë, edhe E për juve si motër, cila sakrifica që e ke bo? Po ke ka bu shumë. S'di, valla, jo më ndo, po s'di. S'di me do diçka që kom bo. A i motra e madhe kallëzë? E madhja, po. E madhja, gjithë me e veçantë. Dhe më ne është motra me e madhe dhe dojnë mas shumë, te. Ju falenderoj shumë për kohën që gjetët me ndo me neve. Kalofshi bukur në pushimin tonë. Edhe një urime festën gjithë shqiptare, ditën, ditëlindjen e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, gjithë shqiptarëve kudo që janë. Si ata musliman, si ata katolik, po gjithë shqiptarëve, ai që nin vetëm shqiptar, urime ditëlindja e Gjergj Kastriotit. Faleminderit shumë, gjithashtu edhe juve. Mirupafshim. Mirupafshim.